Më kujtohet dikur Ministria e Bujqësisë ka qenë nga ministrit më të lakmuara të partive aleate, pavarësisht se kush ishte në pushtet, PS apo PD, sepse mendoje gjithnjë që influenca e ministrit në zonat rurale pa dyshim do kishte peshë tek votat që vinin nga zonat rurale. Ju e keni parë me këtë Shiko, e di çka kam parë unë, të them të vërtetën, unë kur mora detyrën mendova që cilat janë vështirësit që ka në këtë moment bujësia, ku duhet të përqendrohem unë. Edhe ai përqendrimi im ishte taksa karta e naftës. Ulja e gjithë detyrime, e ulja e fiskut që është bërë naftën dhe dhënia asaj sasi e karburanti falas për fermerët. Dhe kjo është për gjithë fermerët nga veriu ju, nga lindja në perëndim. Unë duhet ta bëj skemën të funksionojë. Dhe kjo ishte e para, që kështu duhet kuptoja shumë mirë se politikisht unë e kisha mbrojtur idenë, por tani duhet ta mbroja nga pikpamja ekzekutive, ta kuptoja nga pikpamja ekzekutive. Ministri Çuçi e kishte filluar këtë gjë. Unë do ta çoja deri në fund, që kështu prioriteti im i parë ishte karta e naftës. Prioriteti im i dytë ishte, a jemi në fushat vaksinimi tani? A ne duam, a jemi në Covid njerë? A duhet bëjmë kujdes për zonozat? A kemi fushat vaksinimi? Si jemi me vaksinimin e gjedhit? Dhe un kam një tjetër lloj vaksinase, është një vaksin për një sëmundje. Do të kemi vetëm vaksinë anti-Covid në këtë. Jo, kemi të bëjmë me një sëmundje të kafshëve që i prish atyre gjymtyrët dhe që ka nevojë të vaksinohen, por ka nevojë të vaksinohen duke bërë një kontroll të epidemiologjik të kafshës për tuberkulozin. Që kështu duhet i shikohet gjithë këto gjëra, por duhet i lidhen me atë që kishte ndodhur. Fakt çka kishte ndodhur te ferma bujësore? Te ferma bujësore kishte ndodhur që matrikulimi bëj falas. Për para kishte qenë me para të ato partit aleate. Pagonin lek fshatarët. I kishin vëmë një çmim dyshemene për pagesat, ndërkohë që e çmimin dysheme bëj tavani shumë i lartë, sepse kishte një shërbim veterinar i cili ishte i pa centralizuar dhe i pa rakorduar në nivel, i pa lidhur në nivel kombëtar. Që kështu unë duhet shikoja dy gjëra, si po shkonte reforma veterinare dhe si po zhvilloheshin të gjitha këto lehtësira që i kishim dhënë fermerit, a gjenin vend në ferm? Që kështu në lidhje me vaksinat, arrita të shikoj edhe këtë gjë. Dhe të kuptoja që ku duhet vendosja unë prioritet. Që ishte shumë e rëndësishme. Dhe këtë e bëra javën e parë, dola për vizita në javën e parë. Pastaj e rëndësishme, a jemi në stin dimri? A kemi marrë përsipër që të përmirësojmë situatën e kullimit? Si po shkojmë ne me argjinaturat? Se unë dija nga Durrësi. Faktë edhe sot rreshtje pa fund, nuk e di si jemi. Unë dija nga Durrësi situatën, dija shumë mirë nga Durrësi çfarë kishte ndodhur, por ne kemi drejtori të ujitjes e kullimeve në Fier, ne kemi që quhen borde, ne kemi në Lezhë, ne kemi në Durrës, ne kemi në Korçë, për të gjitha ka pasur investime, sepse për të gjitha ka nevojë të përmirësojnë si kanalet e para dhe të dyta, po dhe hidrovoret edhe digat atyre. A duhet ta shikonim këto? Duhet i bënim gati këto struktura që po vinë reshjet, çfarë masash do marrim? Që kështu, unë besoj që grupimet që janë bërë që janë në nivel zonash të mëdha, katër drejtori, të bëjnë një gjë të mundur, që në fakt e ka dhe bashkimi Europian, që ti nuk merresh në mënyrë individuale me atë zonën ku do përfaqësohesh, por ti ngre disa kritere që i takojnë zonës madhe. Në zonën e madhe ti vë kritere, për shembull, në Fier duhet të shtosh pak instrumentat e mekanikës së që duhen për ujitje dhe kullim. Ama në Durrës duhet të shtosh investimet që janë argjinatur, pa ama në Lezhë duhet mendosh për një investim të ri.